Başlayabilir. Bu vatanın değeri. Der Türk der Gebiet der Ansische Verwalter Dennis. Bu vatanın değeri familien dime. Der Bodette. Të dërguarit të qarë, strukturat e Partisë Socialiste dhe çdo qytetar të Valdes për besimin e dhënë sjellje legjitime të tyre qeshore. Detyra e kryetarit të fashkisë përveç se një problem legjitim është edhe një përgjegjësi akoma më e madhe dhe unë sotoj para të gjithë të jush që në këtë detyrë do t'ja dalim dhe do t'ja dalim gjithë së bashku. Sot është dita kur nisë një kapitull i ri për qytetin tonë, kapitulli i ndryshimit, ku unë, Shilli Bashkiak, të gjithë në ne bashkë do të rikindim shpresën dhe do të ardhmen për Vallin e Dajës. Nga ky moment është koha që të përmbledhim mangën dhe të futemi punës që na është besuar. Faleminderit gjithëve.